Prokuroria e Posaçme ka mbyllur dosjen hetimore të sterilizimit, duke dërguar në gjykat 9 persona, mes të cilve ish-ministri Shëndetësisë Ilir Beqaj. Ky i fundit akuzohet për shpërdorim detyre në dhënien e koncesionit, që kapi një vlerë prej 100 milion lekësh, ndërsa vazhdon të jetë masën e detyrimit të paraqitjes çdo të premte të muajit. Akuzat do të ngrihen edhe për një prej pronarëve të kompanisë, Ilir Rrapaj, dhe për ish-zëvendës ministrin Klodian Rjepaj, të cilët aktualisht janë në masën e arrestit me burg, ku i rëndon edhe akuza e korrupsionit. Në dosje janë edhe 6 emra të tjerë, ish-zyrtar dhe antar të komisionit të ofertave: Saimir Kadiu, Marsela Serjanaj, Arben Gjata, Naile Ajazi, Genc Burazeri dhe Petro Mersini, të cilët do të njihen me akuzat e ngritura ndaj tyre ditën e hënë. Dosja sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale u paraqit në SPAK nga nisma thurje në dhjetor të vitit 2019, ndërsa në gusht të vitit 2023 u vendosën masat e para, 2 në arrest me burg, 2 në arrest shtëpie dhe 4 në detyrim paraqitje. Më pas, gjykata kërkoi plotësimin e hetimeve dhe për ish-ministrin Ilir Beqaj, ndaj të cilit po ashtu u vendos detyrim paraqitje. Gjatë hetimit u konstatua njohja e vjetër mes Beqaj dhe Rrapajt, si dhe u ngritën dyshime mbi krimin e kompanisë që koincidoi në momentin e hapjes së tenderit. Po ashtu Rrapaj kishte lëvizur jashtë kufirit të Shqipërisë duke përdorur makinën e Ministrisë së Shëndetësisë.